Bizneset dhe familjet janë më të ndërgjeshmit në pagesat e faturave të energjisë elektrike, por edhe për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura. Sipas operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike për periudhën janar-qershor 2024, këto dy kategori dhan kontributin më të lartë, pavarësisht prekjes nga kriza e çmimeve. Ato janë të parët në likuidimin e detyrimeve. Elementi i parë pozitiv u gjykoi një ndërgjegjësim të qytetarëve kundrejt detyrimeve. Pra, të gjithë qytetarët duhet të jenë të vetëdijshëm që detyrimet nuk falen. Edhe nga vetë marrëveshja, nuk është falur detyrimi i pagesës e energjisë elektrike për aq sa është shpenzuar, por janë falur ose janë ulur në përqindje pagesat për kamat vonesat. Dhe njëkohësisht, ana e dytë pozitive në këtë rast, gjykoj që lidhet drejt për drejtë me angazhimin e biznesit për ta shlyer pjesën e detyrimeve. Më konkretisht, klientët privat ulën detyrimet në 6 muajt e parë të vitit me 1.18 miliard lek duke arritur kushtun në 10.5 miliard lek, ndërsa borxhi i klientëve familjar ka zbritur në 44.2 miliard lek me një shlyerje prej 1.11 miliard lek. Ndërkohë institucionet shtetërore janë ato që nuk po mbyllin dot borxhe ndaj OSHE, madje ato buxhetoret ku përfshihen kryesisht ministrit, institucionet e varësisë, agjensitë apo dhe institucionet të tjera të pavarura dhe kushtetuese, e rritën borxhin me 12 milion lek në gjysmën e parë të vitit, ndërsa institucionet jo buxhetore si ujësjellësat e rritën borxhin me 402 milion lek deri në qershor. Para një viti, sa vetëm Bashkia e Durrësit kishte rreth 50 milion euro detyrime ndaj OSHE-s. Pra përgjithsisht, ndërmarrjet e ujësjellës kanalizimi janë nga debitorët kryesorë. I kanë institucionet të cilat buxhetin e tyre kanë garantuar nga buxheti i shtetit. Pra nuk është se ata bëjnë përpjekje dhe nuk kanë mundësi financiare. Kur mundësi financiare po i kanë qytetarët, kur i kanë biznese, qytetarët e nxjerrin nga dhe të çdo shpenzim që realizojnë nxjerrin nga buxheti i tyre, nuk shikoj të arsyeshme që institucionet publike të vijojnë me këtë gangren tranzicioni për mos pagimin e faturave të energjisë elektrike. Por në një plan të përgjithshëm, borxhi qytetarëve, bizneseve apo dhe institucioneve publike për faturat e papaguara të energjisë elektrike u reduktua në 79 miliard lek nga 80.8 miliard lek në të njëjtën periudhë të një viti më parë.